Përshëndetje, përshëndetje dashumishta, ku jemi së bashku këtë mesditë, jemi pa gjurmë këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të flasim për historinë e një 41 vjeçare, ai quhet Valbona Mane dhe është me origjinë nga Kuksi, por jeton në Kashar këtu në Tiranë. Është nëna e 5 fëmijëve të mitur, ku vajza më e madhe është 16 vjeç, ndërsa djali më i vogël është 5 vjeç. Bashorti i saj ndodhet pas sekurave pasi ka dhunuar nënën dhe fëmijët e mitur, ndërsa sot kjo nën me 5 fëmijë rrezikon kon të ngelet në mes katër rrugëve, pasi banesa ku ajo jeton është e kunatit të saj Arjan Mane, i cili ka vënë kusht që deri në fund të javës ajo duhet të lirojë banesën. Me mua në studio ndodhet Valbona Mane, unë menjëherë përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetë. E kuptoj që je shumë e shqetësuar, por duhet të mbledhësh forcat. Gëdi nëse je në gjendje për të vazhduar bashkë emisioni, për të më rrëfyer atë që ju keni përjetuar, por më lejo të përshëndes vajzën tënde më të madhe. Imazhin e saj kemi mbuluar. Përshëndetje, zemër. Përshëndetje. Por më premtuat që nuk do qanit në këtë transmetim, se ne kemi disa minuta që flasim bashkë. E dashur, se s'dua as të përmend emrin, ndihesh mirë. Ndërsa nuk do të mbaj deri në fund të emisionit, sepse e kuptoj. Je 16 vjeç dhe e ke të vështirë për të përballuar këtë transmetim live. Valbona, do tani me ty. Shumë vite që je dhunuar nga bashkëshorti. Ka që 15 vjet. 15 vite që jemi të bënu. Jo vetëm ju, por edhe fëmijët. Edhe fëmijët. Si ke mundur të jetosh në këto 15 vite? Hatër i fëmijëve. Ku ti që isha fëmijët? Hasë më së këthen, o më së këthen, aj, asë një ndryshim s'ka bo. Gëstari Frar Trista, vetëm për para pak ditve, ka qenë në banesën tuaj. Ju ka takuar nga afër edhe ju, edhe fëmijët. Ne do e ndjekim të material në këto momente dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rëfimin e kësaj 41 vjeçare nga veriu i Shqipërisë. Një tjetër telefonat urgjente më rriti në redaksin e emisionit Pa Gjurmë. Këtë herë udhëtuam në periferi të Tiranës pasi një 41 vjeçare nga Kuksi kërkoi ndihmën e programit. Valbona Mane denoncon dhunën që bashkëshorti ka ushtruar mbi të dhe mbi fëmijët e tyre. Edhe pse çlirimtar Mane ndodhet pas hekurave i dënuar me 2 vite heqje lirie, me akuzën për dhunë në familje, 41 vjeçarja ndjet ende e kërcënuar. 15 vite që jetoj me dhunë familje. Nuk është herë e parë, herë e dytë. E dyta herë është që dënohet. Se me mia herë ka hinë këshu për dhunë familje. Gjithë prej alkoholit e ka. Dhe nuk ka kushtet e vështira mund të angezi, po a i ka punuar. Që do që punon? Që shketë milion e një gjithë ditë në alkohol? Ato fëmi që da hanë shpi? Një dënon dhe vetëm ju apo dhe fëmi? O dhe mu, dhe fëmi, që ati jam fëmi të prezencë, edhe nona e vetë prezencë ka qënë, që ka kapë në thikën, këtu kemi qënë të shkive në qëtu. Që na ka kërcenue, kam hik vrap e kam dal jashtë, atëherë jam detyruar me marr policin prap. Se nuk kishëm rrugë zgjidhje. Po si mendon që do jetë jeta juaj pasi dal nga burgu, pasi ti e ke denoncuar, ti e ke denoncuar dy herë për dhunë. Dy herë, edhe në kërcenim jemi prap. Që na kërcenon që nga burgu prap. Si ju kërcenon? Mos të gjen shtëpi, mos të gjen banesë, po erda do t'u vras. Ju merrni telefon? Po merrni telefon se do me fol me fëmit. Mos unë na lë me fol me fëmit vet. Kjo martesë me shkesi solli telashe për Valbonën, tek e cila dhuna nisi para 15 vitesh, kur ajo solli në jetë vajzën e parë. Vitin 2004. Ka qënë një shkesë, a i më skoftë ma u fiktë. Se pjanec ishte konë, kjenë nëse kishla di gjë. Se s'pitën, në dhe familja ime nuk pitën, kur më kanë dhënë. Kur pitën ata një shoni patartë, thë. Qërë kërë ka lindë goca e madhe, e ka fillu dhunë në familjaj. A i pite dhe për para, për jem e bo ashtu si kërë. Për qërë kërë ka lindë goca e madhe, a i me dhunë familje. Futja në burg e të birit nga nuse e shtëpis, ka shqetsuar jo pak dhe nënën e ti, të cilën e gjetëm të bërë sa një grush duke qarë në pragun e shtëpis. Për konfliktet mes çiftit, e moshuara i bën fajtor të dy, ndërsa nuk i mban lotët kur mendon për fatin e nipërve dhe mbesave të saj. Djalin dhe ka burë këtë. Po pse ka hyrë në burë? Dhe u dhunë. Me kë?
me mgruan. Po ti ishe ndjeni të konflikteve që kishte djali me nusën? Jo, unë jam e veçuar, se jam me taj, po keki më vjen. E se dyta herë kërë që ka rrë djali të burkë. Vratë në parin ka majtë të fëmijit, i rita me ave, me ave. Si të dojë të dhej, i të dy kanë vaj. Fëmija po të vinë dhe vinë, po më vinë dhe më vinë. Fëmijit i kam rritur dhe i dua. Ajo dhe të dojë, dhe të dojë, e ti më stojë. A të më bëjmë ajo, më përritin më futë më fiqë për të i burën. Të më vinë lemqë më ajo. E në dojë. A e që zonja në bënë lemqë. Valbona nuk i pranon akuzat e së vjerës, madje pretendon se është ajo shkaku që i ka hedhur edhe më shumë benzin zjarit. Vjera i ka xoxhit më shumë zjarin, e ka ndez, si ndez ishte zjarit për edhe më shumë. As një shqetsim se kanë pas, premije. I di shumë mirë torturat edhe dhunën familje që i ka përdor djali vetë. Nëna me 5 fëmijët e mitur aktualisht banon në shtëpinë e kunatit të saj, i cili ka kërkuar që të lërë banesën, duke hapur kështu edhe një proces gjyqësor. Kjo ka bërë që konfliktet të marrin për masa ndryshe edhe mes anëtarëve të tjerë të familjes. Për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike dhe pambështetje, Valbona bën apel për ndihmë, pasi ajo dhe fëmijët mbeten në qellë të hapur. Po pas kërcënimeve që ke marrë nga burgu, a e drejtuara autoriteteve apo jo? Jo, nuk jam drejtuar atje, kam fola me doqë këto që mirëshin me këto gratë edhe nëmë, ato më thash ku e bërë denancim prapë policionë, më thash më metat u bërë denancim, ba për këta, ba për këta, na kërceno, motër e këti që është tu. Jo këtu, burë janë dhe, ju nuk e di ka qëkoj, ka të mbite, gjithë kërceno më jemi këtu. Një kunate dhe shokjo shtu që është, vend që na ba tërtura që me në nëzirë nga banesë, është kjo që është tu, motër e kësaj. Që nuk i thonë ato drejtat që ka. Teze e bashkëshortë. Teze e bashkëshortë. Po përse, çfarë interesi ka? Po çfarë interesi se shpinë e ka letre, me letre, me dokumente e ka e zotëria. Pa vashti se kemi bësi katë pare, kemi bënë, e? Aj, tashin nuk do me jetu më ta, do me në nëzirë. Aj, në ka jetë në gjysh. Unë veç një strehim që të strehoj diku fmi, që mos i kemë në rezik, rras një gjatë jetë. Po të shë djenë freksuar të, atë dozën e kanë marë të dhunës këta. Ato vita i pim të u frikshin, u dritshin. Ata numërojnë me frikë ditët, kur kure familjari do të lërë qelin, pasi nuk mund të parashikojnë dot se cila do t'jenë pasojat për shkak të kërcënimeve që a i bën edhe pas hekurave. Kjo është historia e 41 vjeçares Valbona Mane. E dashu Valbona, si ka nisur dhuna në familjen tuaj? Dhuna ka nisë nga alkoli. E gjithkon... Pita alkohol. Ka qenë përdorusi alkoholit? Përdorusi alkoholit ishte. Nuk kishte ditë, kishte natë, ne që nuk u dhunojshëm nga ai person. Ai sot ndodhet pas sekurave dhe është hera e dytë. Është hera e dytë që është dhunu. Hera e dytë që dënohet? Po. Për dhunë në familje? Për dhunë familje. Çfarë ndodhi herën e fundit? Që më pas keni njoftuar policinë dhe ai u arrestua në flagrancë? Po na pa dhunu prapë. E nuk bona në denancim, ma, thashtë të mënë. Ta lemë, mos shkëmë mënë për polici. A i thëjë lovi prapë. Erdi një notë policia e gjithë të alkoholizumë. E morën, e matën një 5-6 orë dhe e këshin pashlu. Erdi në shpi, prapë në kërcenoj. A të shkëmë bom kalzim. Ram dhe kartë në gjykat me lën me bo terapi në alkoholit. Po? Edhe thatë dhe e lejë. Kishim datën e gjyqit mu paraqit në gjykat, ai nuk erdhi. Që të bëshim atë terapi në alkoholit, si mas gjykatës, si kur e vendasën. E qartë, ku të merte edhe mjekimin. Po, edhe nuk u paraqit gjykat. Unë vajta, për të skarë, nuk e di. Se skarë. Vajta në shpi, jo, po, vajta në shpi, je gjeta me i lokal. Dolin mes rrugës, më kapi për flokësh, se kanë pa dhe lagja rrugës. Që më dhënojte. Me zare kam shumë shpi se ishte turp me nga pa të uzon mes rrugës. Pra, aji nuk i ka dhënuar vetëm brënda ambientit të shtëpis, por edhe në rrugë. Edhe në rrugë. Ti shkove për ta marrë lokal për ta sjellë në shtëpi. Dolin mes të... Sa i zbrita të buzit kasharit, doli, aji me të shishe të birës në dorë, si kur e kishtë të pjenë gjithë urbanis që e dine e kanë pa që e shtjen ati. Po. Nuk hipin urban, kam, nga top channel e njëri në shek.
Ta e marë zbara atje, mu fotë shkelme e në grushta kokës. Atje ishë një atë digra që i këshim këmshi. Pa. Pa pësës hikë, për ka të hikë tash me motër, unë sot kisha është i bëmë, ka kalu e dozën tash. Si do eshe në shpi, si që atë do hekim, ku të vejmë në shpi. E, mirë piju, piju, ushtenjë, asë nuk ushtritë me fletë gjumë, ashtu. Pas taj unë grej, nga ka përflokëshe, mu e fmi, mrej në dhomës. Ju dhunoj. Në dhunoj. Në ashtë ju më kapi këto të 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 Ja, ka ndodhë... Sa ko kaj që është në burg? Para një viti. Po, para një viti. Sa, vite, sa muaj u bëj që është në burg? Ka një vit ka bëj që një vit, po, e qartë, po. Jo, pjesa e fundit që po e the. Po. Edhe mama në vetë atje kishte. E shifte, po, po nuk... Edhe mirë që su afru, se ja ditë runin djeli, dhe të s'ka që a i bënë. Nuk i vej faj vjerës. Po mga një janë, kanë sa faj edhe ato. Se, bën fajtor vjerën, Jo, Kaj. Nësë alkoholit nuk e bëj fajtor vjerën. Po janë ca qeshtë e tjera që e përzihen edhe zuzitët ma shumë qeshtja. Ta shi fëmija dhënum janë, unë e dhënume. Ta adahan, gatuj, mirë të bukën e huthe. Dhe gjellën bombësh këta e fikë të gazin e derte të njërën e gjellës. Po i bënë këto veprime si ishte në efektin alkoholit, apo a i mund këtë probleme? Uj, ka pas edhe pa e në efektin alkoholit e ka pasë. I përplas, i ka bo cop, nuk e ku t'hi shpi. Cop i ka bo. Asë të një gjallë shpi se ka në. Sa vite martesë keni juve? Në, 17 vjetë bënë që shpo. 17 vite, le të flasim pak e dashur si një orti me qliri matën. Në, është me shkes. Sa vjetë shke qënë? Nuk e di 22, a 21, nuk e... 22, kam qënë. Po, vitet e para kanë qënë normale. Ishte kanë pjanes, për nëse kishna ditë. Ka qenë përdorusi i alkoolit? Përdorusi i alkoolit kishte qenë që në fillim. Të martesës? Të martesës, edhe para martesës, ki kishte bo burg dhe në Greqie, e nëzjerë vlaj vetë. E qartë? Të. Se dishim gjithë fisi i vetë që kjo është i alkoolit, ku ne nuk dishim gja. Edhe familja ime nuk piti, e në me të thëmë drejten, nuk desha. Nuk desha me shku. Pa këta i kishin pa shuni shani, baba im ramet, i pas shpirti, sa është bapë ramet, E kanë shumë nishonin pa fjaltime. Pa marrë një përgjigjen nga ju? Pa marrë një përgjigjen nga unë. Se kur ardhën e më pitën mu, nuk desha. Jo se ishte këshu për dusha se bukurin të falë tjetër kushë sot. Po mu nuk... Tërhoqi zemra. Këte histori, besoja ka të rëguar vajzës. Që me të ndrete nuk e kam të rëguar. Po e dëgjon për herë të parë? Po e dëgjon për herë të parë. Nuk e ka... Nuk e kam të rëguar. Inshallah nuk i bjen e fatë si kur më kara mu. Pavarësisht se ai ka qenë dhunues dhe nën efektin e alkoolit ju ka dhunuar juve e dashur Valbona si dhe vajzën që është 16 vjeç, por dhe vajzën tjetër edhe më të vogël. Edhe ti ka dhunuar. Po, edhe djemt. Edhe. Djemt. Besoj që ajo ka dashuri për babain e saj. Ta pyes. Ka dashuri? Ka marrë malli për babain? Po. Ku shoj ti? Ke shkuar ke vizituar në burg? Jo. S'ke mundur dot gjatë këtij një viti të shkosh dhe ta vizitosh babain në burg? Dashur, do qetësohesh pak, të lutem. Je mirë. Do dalësh pak nga studio? Hajde me mua, dil pak nga studio. Mere mikrofonin në dorë. Mere mikrofonin në dorë. Dhe të përcjell, të mundohet dhe regjizori. Dil dhe qetësohu. Valbona. A vajza nuk e ka ditur ti histori, që më mirë mos jetë prezente. Dështa unë jam e sigur që ajo do gje mundësim për të hyrë këto emisione mbesin. Mbetin online, në kanalin tonë në YouTube, dështa ajo do të shikoj, por e pa që ajo u prek shumë dhe po qante, le talem të qetësohet. Këte histori s'va ka tërguar fëmijëve se si e njohër me babajin e tyre. Jo. Pra ti, unë njohër, ishin blesët ata që hynë. Blesët ka të qonë ata që kanë hynë. Po, Ti nuk desha. Jo, nuk desha. Por babai e kishte vendosur që ti të martoheshe. Nuk e kishte vendosur që në qunë isharin, ato pa pitë mu. Qëfar ndodhi më pas, ma të rëgo? Që ndo u pi kafja të e qëtë. Dhe ti shkove në atë familje.
Po. Si të pritën? Po familje këshin titi, që qërë ashtë, se këti kishin trakat të muzë që ja këshin të prish motër e vetë, fejes, vetëm prej alkoholit. Sa vitet diferencë keni me njëri tjetëri? Ai, 27 ka bë. 27 vini 21, po, nuk keni ndonjë diferencë të madhe. Jo. Ti nuk e dashurove asnjëherë? A? Nuk e dashurove asnjëherë çlirimin? Bashkëshortin, nuk e dashurove? Si dashurove? A e dashuroje, a e doje? Po e doja, si se doja, si ishte babaj fëmijëve. Fillimisht nuk e ke dashuruar. Se nuk pyetën familja. Po, por e detyruar se babaj të martojë në atë shtëpi, ti shkove si nuse në atë shtëpi. Shko, po, normal. Dhe normalisht duke jetuar me njëri 24 orë, ju rat në dashuri dhe dashurua, sepse ai më pas u bë babaj fëmijëve. Po. Si ishin vitet e para të martesës? Po ishte mirë në fillim. Kur themi mirë, çfarë kupton e dashur mirë, Balbona? Mirë. Mirë që të themë mirë. E mira s'ka fund, po. Mirë që nuk të dhënonte. Nuk ishte pjo. Mas që ka lindë goca, ai filloi të pite, u vënë familje. Mardhje në jetë të vajzës, vajzës së parë. Po, po, vajzës së parë. Që ishte gëzimi juaj, ju bëtë për herë të parë prindër. Po, për herë të parë. Nisi dhe dhuna në familje. Po, po, nisi dhuna në familje. Dhuna në familje nisi për shkak të ekonomisë, apo sa ishte përdorusi alkoolit? Po, ishte dhe përdorusi alkoolit, ndoshta edhe nga ekonomia që nuk i kishim. Shpit vetën se ka, se si kur i kanë ballafet me vllajën e vetë. Nuk e di, se ajo kati i parë ka qënë vetëm kolona. E kuptoj. Ju kujtohet hera e parë kur i ka dhunuar? Nuk kujtohet hera e parë. Nuk të kujtohet. Nuk kujtohet, se janë shumë të nume që janë me mija, që nuk i mbaj mend. Por, kur dhuna filloj të përsëritej në familjen tuaj? Dhuna filloj të përsërit vazhdimisht. A i të dhunonte? Të dhunonte. A i ka shkullet dhe? Familja jote, të nënat e babaj, ata të cilët të martuan të? Po shkova kërkon vendim të familja, a i ka shku të familja ime, ka kërcenu me thik, familjen time. Ka kërcenuar me thik? I ka kërcenuar me thik. Ka nxerë thik në vlajt tim, mos t'i shakon u atje. Shpi, vlajt im ishte në arkivalsot, në tokë. Por nëna dhe babaj, qëfar ju tha, kur e mësuan? Po kur e mësuan ato, ishte shumë vonë. A vendos se ti të largoheshi nga ky njeri, i cili të dhunon të ty, filloj të dhunon të më pas dhe fëmijët, fëmijët e ti. Po e mendojsh, apo si të mendojsh a fëmijët? Fëmijët, unë vetëm për hatër fëmijëve. Për hatër fëmijëve. Vazhdoje të mbaje bashkëshort. Në bashkë. Po sot qëfar mendojnë që a ishë pas sekurave? Nuk e di, ne jetën e kemi në rëzikë. Nuk e di se që a do bëjnë. Jetën e kemi në rëzikë, edhe pësa është në bukë, sa a i në kërcenon. A do i kërkosh divorcin ati për bashkëshortit? A i divorcin ma ka kërku. E ka kërkuar a i? E ka kërku, ishte në burgë, e morim telefon, nuk e di, ishte në zejan dhe nuk e di, e tha mu ta du divorci. Nuk e thash po, më burta ja po, e nuk të sheshun. Sepse... Ishte të sheshë se unë gjithë më në ri e qesh. Por, sepse... A i të ka dhunuar dhe du t'ishtë ju e para realisht që të largosh nga i person, ndërkohë ka qenë ai i pari që ta ka kërkuar divorcin për ironi të fatit. Po, ori thash pije më, ta ja pun thash divorcin, ta përshkon në komunë ta te Adelina, ta ajo gjenjes civile. E qartë. Tha të m'jape një letër. Thash, pse Adelina do ta jape letrën e divorcit ty, thash, unë kështu. E në erdi kjo tezja e burrit, kjo nagjia. Po. Erdi i dite. E tu mbi, ta sa vite është dhunu, thash 2 vjet. Tha njëm thot 4, një, 2, një, 3, thash nuk e 2, thash nuk. Dënimi thash amarë për 2 vjet. Po. Jo tha ti tha ke shkuaj ke shtu, tash nëse kam shtu unë gjatë tjetër aty në komisariat shkoni me një informacion. Avokatën e kaj, pyet një avokatën, sa jo sqaron më qartë. Se familjarët kujdesen tashmë që se ai ka marrë po, më shumë vite burg. Mbi te burg. Asnjëherë nuk e patur krah familjarët e tij të cilët kanë dhënë. Asnjëherë s'kan, jo, jo asnjëherë s'kan shon krah. Kan bërë ty fajtore? Asnjëherë, fajtore bëjnë dhe djalin e vet ato. Po, po në krah asnjëherë si kanë pas. Në krah kanë pas vetëm vjerën, rameti pas shpirti ati, që e është bë për ramet. A i të ka ndimuar dhe ka qënë? A i ka qënë burë zotni. Elbuna, kur ishe bërë nëna e dy fëmive, kështë si një jetë dy fëmi, sepse sot ke 5 fëmi, a i të dhunonte? Ujnë e dhunojte. Dhunonte edhe vajzat. Edhe vajzat. Ndërkohë ti kërkove ndimën të nëna dhe babaj, qëfar të tha nëna dhe babaj?
mendi që ti i tregove ferrin që po përjetojnë atë shtëpi. Po çfarë do thonë? Jo, shturp, o shturp, o shturp, o shturp familja. Po më mirë turpi çato herë se sa të rrish me dhun e ta shtish të ndahesh nga burri. Po. Dhe të duroje dhunën çdo ditë. Po të duroje dhunën çdo ditë. Hatri frive me majë fëmijë. Po të rresha me majë dhunën, po pse dënon dhe fëmijë? Po kur ai nuk kishte konsumuar alkol, që ishte më i qetë, kishte folur ndonjëherë me çlirimin për të kuptuar që pse pinte alkol, moj, pse nuk punonte, se, a kishte nevojë për ndihmë mjekësore. Pa ka, pas vojnë për ndihmë mjekësore, pa ai nuk u... E thesha pse kështu, e di, nuk e di ti, në ndjetë e që kështu. Një në fjallë lafët banale. Pra, ti nuk e pasur asë një komunikim, mund të themi, edhe pse ke qënë e martuar, nuk e pasur komunikim si qka burri me gruan. Jo, nuk bjenë dakord me atë loj njeri ju. Gjithi e keni pasur konflikte. Konflikte, me pitë për diçka se me bonaj me muhabet, asë e fëmija këshu për shemë, sot s'ka me gronë, nuk ka me dhesh, do këte, do këte, shkolla vjen. Nuk përgjigjet fare, nuk përgjigjet, da fare, fare absolutisht. I ka pas bon lafën i mi herë, pëse shkon mu paracit në shkollë, se kërkëshin prindri. Bos njani njani, unë jam me zanë me punë, nuk mi të kush leje. Tje ke kohën ma të lishke paracitu, da shko, da shko, da shko, si dushban. Po me fëmijët si e ka komunikimi, përpos momenteve që është i deur dhe ka ushtruar dhunë bi vajzën dhe ma bjen keq, në vajzën e këshim istur. Ka heqë që kja e madhja, turturat i ka heqë nga i. Oshë daja e dite, pa e dite është ta e fëqishme. Oshë ma dalga uke që i themi ne. Në momenti që i ke denoncuar për erë të parë, para sa vite është ndodhi? Kur kreu a i burg për erë të parë? Këtë aspre, ka një 4 ditë njështë. A, për herë që është dënuar. Që është dënuar, me 8 muaj më zgaboj herën e parë. 8 muaj e 9 muaj. Pak rëndësika. Pak rëndësika. Po? është dënu për dhunë familje. Për dhunë familje. Po. Para sa vitesh, për afërsisht? 5 vjetë e ca. Para 5 viteve. Po. Ti e denoncove, sepse i dhunoj fëmijët. Po. Përfundoj në burg. Në burg. A ju doli nga burgu pas 8 muajve? Po. Ti pranove të vazhdoje jetesën me atë person? Po sa të bëjmë, ku të mbite? Ku të mbite? Ai nuk e piu alkoolin ja 3 muaj, nuk piu fare. Pastaj vazhdoi prapë. Tash është i qyr Zoti, tash na patash, o ta e lën alkoolin. Ai prap vazhdoi me alkool. Prap nuk e hec. Sepse e dashur Valbona e kuptoi që për hir të fëmijëve nuk e ku të shkosh, por ti po më tregon që ai asnjëherë nuk ka punuar të ketë kontribuar për familjen, edhe nëse ka punuar ndo njëherë ato para, i ka prishur për alkoholin. A i ka punu, vë ma shumë i kalon në alkohol. Alkohol. Po? A i bitë ushqimin e dërte. Bitë ushqimin i dërte në përbërë, në përvanë, në përbërë. A keni quar në njërë të mjeku, ndo shta mund të ketë probleme me shëndetin e ti? Po, së më gjënë me shku të mjeku, e kam lutë me shku të mjeku, nuk më gjënë me shku të mjeku. Nuk më gjënë, nuk jam i smungë, thot. Se jam i smut me shku të mjeku. Pse i thash unë vetëm kur t'jesh smut, thash njeri u shko për qef e ba vizit. Por vlezit, motrat e ti, si silen me atë? Duke ditu që vlajnë e kam problematik, që nuk shkon me nusa, nuk shkon me ju, që ju dhunon juve, dhunon fëmijët, ka përfunduar në burg. Si silen ata? Qa raporti kanë ata me vlajnë? Qa raporti do kenë ata? Qa të bërë? Ata vëjnë e fusin zidzat, kur është i pim, se kur është i freskët nuk vinë. Po kërë është i pimë, hathë se s'ban me në gjoj, edhe vëjnë e futën ka i dzizë, zinjën e bonë lëmsh. Se ka një motër atje që ja kanë vlejë tokën. Si qëndron kjo historia e që ti sot mund të ngellesh në mes 4 rrugëve me 5 fëmijët? Ti ke jetuar një banesë që ka qënë e juaja, ma shpjego. Banesa ka qënë e kunatit. E kunatit, po? Pa. Ka ti parë ka qënë... E Arianit. E Arianit. Po. Vetëm kulona. Po. Parë e fare. Për të rëthu me kemi rëthu vetë. Dhe i ju la që ju të ndërtonit aty? Po, që të ndërtonit, më në këshin banë lafet qinë fillim, me dajen e vetë dhe me këtë burin, tim. Po? Edhe me tjatin që i ka vdekë. E qartë, që katin e parë do jetonit ju? Po, do jetonim ne. Po? E me rëthu me bama të dhoma, një dhome ka plaka në katë. Parë një dhome ka në katë ditë. Po? Po? Edhe regullumë ne. Pas taj fillutën.
Se po pun toka shtatina në nga kurqa, nuk e di, nuk ja u di toka tatini, unë se s'kam qanë një herë, kam qanë për qilibrimin, s'kam qanë për gjatë jetër. Po? Në një fillushin, një toka, shuje s'ke tokë, shuje me në dal nga shpia, jeme në dal nga banesa. Fillesh herë, fillesh amata, me një anë motra që e ka atje afër, me një anë plaka, vende tjerë të dhubo. Pra edhe vjera nuk është në mbështetjen tuaj tash? Jo. Qëfar ju thotë, që dilin nga shtëpia? Dilin nga shtëpia. Por ti ke edhe 5 fëmi. Por nuk o të pyta e përsh 5 fëmi, u përsh atë fëmi për luftoj. Por ata 5 fëmi janë niprit dhe mbesat e saj. Por niprit dhe mbesat e saj, po. I afrojnë niprit dhe mbesat fëmi të tërë? I afrojnë fëmi, se nuk është se dunë fëmi. Po si, në momenti që... Po në momenti që ty të thonë dil nga banesa me gjithë fëmijët, ku qëndronë dashuria këto? E një gjyshe apo një gjagjaj që të lërë mbesat dhe niprit dhe mes katë rrugve? Po fëmija, zdi gjo fëmija. Fëmija nuk di gjo, e kuptoj. Po ku është dashuria e gjyshes, e cila thotë dil nga shtëpia dhe lërë e banesën e lirë? A mu ja, ku është dashuria? Kjo gjë ka ndodhur pasi bashorti ju a i karën në burg? O e ka ndodhë për para, lërë e tani si është në burg, po ka ndodhë në për para. Edhe në përpara. A ti ishte bakshorti, thë të dilë nga shpia, nuk e një shpiktu. Po a i si reagonte? A i thë të nuk dalë, su kam bëzbo, kërkes, shko bashki, para se mu futë kënë burgë. Që vesh dalin prej atjes, mos të rrimë shërën shamat. Ditë natë, mos me hongë razbuk të shpik. E dashur, në momenti që fra Ardi erdi në familjen tuaj, një zonjë kishtë mbritur në shtëpinë tuaj, që ishte tezja e burit, më zgaboj? Po. Dhe ju patë një konflikt me njëra tjetërën. Po. Ku kamra ishte ndezur, sepse fra Ardi po gjironte, për të siel reportajin tuaj. Nuk e di, por, a ke dëshirë të flasësh dhe të asjarosh pjesën për fëmijën e fundi që ti ke siel në jetë? Që sot sa vjeç është, djali? 5 vjeç. Po. E ke sjell jashtë martese? Jo. Pse u akuzojnë? Akuzojnë? Ata thënë, çfarë do të bëjnë tani? Ju kanë akuzuar se fëmijën e fundit e keni sjell jashtë martese? Po. Këta janë njerëzit e burrit që ju akuzojnë? Njerëzit e burrit. Mendojnë që kjo mund tjetë dhe shkaku që ata duan të dëbojnë tashmë nga shpia? Kjo është dhe shkaku që ata duan të dëbojnë nga shpia? Nuk e di që qarku disin ato tani. Sa to si e si, me të nëzirën nga banesa. Në tjetër, në pasat të nëzirën një tjetër ma bon, ose ka burin burt, pali që atë nëzirën. Se këshu e nëzirën këto, rri, e nëzirën një gja. Rri dhe. A ke marrë dhënje sot a fletë ti me djerën që e ke aty në katin e parë? Jo, së flosim fare. Aja fol, si t'ja njësim ato dveta që i ka, po nuk i këte përgjigje. Nuk i këte përgjigje se s'kam njerëva mu marrë. E dashur Valbona, bashorti juaj, qërimi që ndodhet pasekurave, e ka kryrë gjysmën e dënimit. Po. I ka ngellur dhe një vit. Dhe një vit, shumë. Aja dën, aja ulli nuk e di. Po pak rëndësi ka dhe sa mua i ka ngellur. Nuk e di. A i do dali nga burgu, do rikthehet në familje. Po, e di që bëhet. E ke menduar ndo njerë kështu do të vazhdosh jetën? Sërish a i do pi alkohol, do të dhunoj, dhe ti do të denoncosh, a i do përfundoj sërish në burg? Qëra ke menduar ti për jetën tënde dhe për 5 fëmijët? Ku më e madhja vajza 16 vjeç dhe djali më i vogli është vetëm 5 vjeç. Nuk e di që do bëhet për jetër e fëmijëve. Dhe ne jemi të kërcënum prapë se prapë. Edhe nga burgu në kërcënënaj. Se gjithja kam hedhë prapa krave. Qëfar ju thotë nga burgu? Me dalë nga shpija, si kur thotë në e vetë. Ti nuk e shkuar ta vizitosh në burgu? Jo. Kam shu se jem punë, edhe është larkë. Fushë Kosovë nuk e di se ku i bjenë. Por ti nuk e menduar dhe nuk e asë një ide se qëfar do bësh me jetën tënde. Dhe në fakt në kushtet në cilat ti ndodhesh. Jo, së kam menduar. Problemet që ke me njerëzit e burrit. 5 fëmijët ku ti e vetme punon dhe i mban me ushim.
Ndërkohë që këto janë kushtet në cilat jeton. Këto janë. Kjo është shtëpia që duan të marrin? Kjo është. Edhe pse duket që muret janë të shkatëruara. Shkatëruar, i ka shkatëruar, që ti bëjë? I ka shkatëruar e i? I ka shkatëruar. I ka thitë cëpë cëpë, i ashishka. Alkoli, që si ka bënë, shkatër familjë, shkatër shpi. Këto janë dëme që ka bëra i? Dëme që ka bëra i. Por duket që jetoni në varfëri. Për varfëri e në mëjti. Aktualisht i Valbona e në punë? Po. Por e pak që merë, unë të besoj që nuk të delë për ushqim. E punë zdi jetë, se sot të dalë kërkon. Me të sopa buke, me kretë kja me të urrit fëmija. Si me babë gjallë, si në burku. Askush nuk të ndimon? Ska të shkollës, kishin punë të ushqim i ditë, një mësuse e kësaj. Ba të shmove, ajo ka dalë dhe nane dhe babë për mu. Që e ka pas një 5 vjetë, që nga klasa e parë, djerë në klasë 5. E dhe sa të tutje, mërëm telefon për ushqimit e ja. A, mësuesja e vajzës. He. Si ka imi mësuesja? Olta Uka. Bravo për Olta. Rritë rruga Elbasanit. Aja më ka dalë edhe motër, edhe nanë edhe babë. Që të sjellë ushqime dhe të ndimon dhe të pyetë nëse ke ushqime për të ngrënë. Mërëm telefon dhe pyetë ke, s'ke. Dhe shko një prosit të një duqan atje dhe vinë në e në i sjellë. Elvona, sa dhe ti të qetësohesh, sepse ka ardhur dhe momenti i reklamave, ndjekim reklama dhe rikthehemi sërish bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurisë që janë në studio me 41 vjeçaren Valbona Mane, e cila po mrofen gjithë historinë e jetës së saj, se si është dhënuar për 15 vite nga bashkëshorti, ku ky i fundit ka dhënuar edhe 5 fëmijët. Ndërkohë që Valbona sot me 5 fëmijët rrezikon të ngelet në mes katër rrugëve pasi banesa në cilën ajo jeton është pikërisht e kunatit. E dashur Valbona, un po shikoja momentin që regjia po jepte planet që po i shfaqet në monitor, kushtet në të cilat ti jeton. Jeton në një gjendje shumë të vështirë ekonomike. Shumë. Sepse asnjëherë nuk e pasur për kraje bashkëshortin tënd. Jo, asnjëherë, asnjë ndihmë s'kam pas. Ai edhe ato vite që ka punuar, gjithë ato para i ka konsumuar për alkoolin. Për alkool. Dhe mua më vjen shumë keq që sot që ti je vetme, një femër e vetme me 5 fëmijë të mitur, ti nuk ke mbështetjen e njerëzve, qoftë të tu, por edhe të bashkëshortit. Jo, s'kam asnjë mbështetje. Ma dikta të fundit kërkojnë që ti të largosh nga shtëpia. Kërkojnë që të largohen nga shtëpia dhe duan me shua të fëmijët një jetimore. Po unë fëmijët nuk ishën një jetimore. Ti çon fëmijët një jetimore? Po, kanë shkuar, kanë bërë letrat në komunë të Kasharit. Kush i ka bërë? Kla kam ishte kunatën. Ka ardhur gruaja e huaj, më ka thonë shtëpi, ku je? Isha tu pagu, të se isha në punë gjatë 10 ditës. Aman tha se më kanë ardhur kështu, kështu tham janë në kuta për fëmijët me shua një jetimore. Tash kush i kam thënë unë? Ta kunata jote, ta me gjithë vjerën tane. Tash ajo punë, tash nuk bëhet, tash me shumë fëmijë, tash një timore. I tash do lipi, co pa buke, tash një timore, tash nuk ishe fëmijë. Shtet, nuk i dërzoj. Është e dhimshme në fakt, nëse ka ndodhur kjo gjë që vjera me kunatën ka shkuar për të bërë procedurat që fëmijët i lënë një timore dhe ty të përzën nga shtëpia. Po. Se vajza është rritur, vajzat e kuptojnë. Është rritur, njëna 16, tjetra 15, 12, 7 dhe 5. 7 dhe 5. Ti mundohesh, sakrifikon që... Mundohen, sa dush, për nuk plëcohen. Kushtet as dëshira e fëmijëve. Je që e se qikoj që po dridhesh e gjitha. Elvona, unë e kuptoj që ti ke përjetuar gjëra të dhimbshme në jetën tënde. Që në momentin që je martuar, ndeshe me një person që ishte përdorues i alkoolit dhe ka ushtruar për herë dhunë ndaj jush dhe ndaj fëmijëve. Njerëz të bashkëshortit kanë akuzuar për tradhti bashkëshortore. Sot duan të dëbojnë. Ndërkohë që për të na sqaruar dhe për t'ju dhënë një përgjigje, njerëzve të bashkëshortit të tu që jam e sigurt
Një pjesë e tyre mund të ndjekin live, një pjesë mund të mësojnë për emisionin dhe mund të ndjekin në kanalin tonë në YouTube. Do shfaqim një moment konflikti, ti me tezën e burrit, si quhet kjo e fundit, Balbona? Nagjia. Nagjia, e cila ka ardhur, pse erdhi ajo atë ditë në shtëpi? Nuk e di se kush e thirrri atë. Gazetari Frardi ka ardhur të xhiroj në ambientet e familjes, po, ty së bashku me fëmijët. Po. Ajo erdhi dhe masjaro situatën, çfarë ndodhi atë ditë? Se unë nuk kam qenë në xhirime. Po nuk e di atë se kush e thirrri. Doli plaka hiku lart edhe u kthye poshtë. Ku shof erdhi ajo? Pastaj masat erdhi ajo kunata, ku do debatoheshin lart, nuk e di me atë gazetarin, si ka emrin ai. Frardi. Me ata bat de... Ata nuk u ndjen mirë se erdhi kamera e reportit aty. Nuk e di, unë nuk u afrova fare atine. Nuk ju afrova fare. Nuk fole fare. Jo. Nuk shkova aty ku ishin ato, nuk shkova. Fare. Nuk u afrova fare tine. Po të shikoj që nuk ndihesh mirë në këtë moment, sepse ti e di shumë mirë çfarë xhiruar. Dëshiron ta jap atë material dhe ti japësh një përgjigje këtyre njerëzve? Unë s'do t'i shoh me si jo t'u hap përgjigje aty në lloj robësh. Përgjigje sa më kanë dhënë jetën gjatë gjithë jetës. Gjatë gjithë jetës e kam pas jetën e nxime nga ato. Sepse aty në xhirim mos u jap. Aty prezent kanë qenë dhe fëmijët. Edhe fëmijët ishin aty. Ne kanë dëgjuar dhe fëmijët të gjitha atë situatë dhe konflikt që ka ndodhur mes teje dhe tezës së bashkëshortit. Do ta ndjekim, e ndjekim të dyja në monitor dhe komentojmë. Ne e ndjekim. Shkojmë nga monitori. Kërim blodhe korçarë, blodhe të isin të, edhe dhe unë. E kemi bërë një gjyqin. Lamë, që kemi bërë një gjyqin? Gjyqin e kemi bërë bona. Gjyqin e bërë dhe ti e pranove. Edhe në polici, edhe në rajon, edhe në kuda. Politikin ishë ku ju është. Po ne dhe të shabë vetën rëziku, mësë këtë bëzë bëdë në asit polici. Jo me bëjë, bëjë të shabë, bëjë të në nëzë. Se fia të të turu në në nëzë, përshetë i të në të mirë në i një mesajë. Që të kusë burë të mbante. Kusë shpikë të mëjë, a mësë të skilë që E, me jam mamë, së vishë për të shpikin i juftu, për të prafë në bonë, ata që jam mamë... A shtë e botë jam që vini ju? Në gjo, se e kemi bërë... Se ju vetë për gatë resa vini... Ne të dyja e kemi bërë... E kemi bërë shumë... Me mua si punë s'keli... Jo, jo, me ty... A shtë ditë në bakër kuku, nuk u bakër kuku shumë ditë... Në gjo, edhe njerë... Në gjo, edhe njerë, në gjo, me mua si ke thonë... Me mua... Aske, po shkoj që më të Po të rajote, se nuk foli, se nuk e ka përsejtë. Bona, a e tratu. Po se, jo se ka tratu, hishë më ju për shtë kisa të dojtë. Apo shtë ashtu? Mirë, përja të të përja. Se të përja? Këtë është aje pranon që e ka përsejti? Ti se pranon që e povë. Njeri, jo, bona, jo. E keni ka të shumë atë shqefë, pranon, një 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 që 50 kini vikë. Bona, si gjithë e qimit, gjithë e qimit, se ti ishte burë tjetër, po ti ishte groj tjetër, me gjithë atë, na i e futin që për t'i ka, edhe e ka ka miri me zorë, gruan time. E ma së si, pa hikë ma në rrënë. Por rrëti se e more, por rrëti, ona se i pranove në sytë fatërmi, në sytë motrave, në sytë djetëve, i pranove vetë. I pranove vetë, do në të ashtë, ato që i ke pranuar, të rastin e ke pranuar vetë. Ashtë, për qarë vetë në gjithë. Po vetëm që ka të ke zime, ti kënume se me dhu familje. Se i që sënë fëmive që e kanë dënu babin dhe 2 vjetë të tjera? Pa ashtu mu e kanë dhe ka thënë mëjnë. Po kushe ka dënuar për shumë. Po policia mu e kanë dënu, shko mi në rejtërë. Shko mu nuk e poli. Asa mu ka qënë. Ti në shpia i në burë, kësi edhe nënti prapë. Moj tje ka dënu shteti se kam dënu. Moj kolega të e të zesh. Merë informacion, sa vjetë e kam dënu, për kur dhe e ka. Po që duhet më të shumë? Po që duhet të ashtu si grua, ti e ke burë. Po shumë apokatin. Apo në telefon me burë. Apo fatin e ka, e? Bona, ti e nusja ti një pitim. Për të ndarë nuk e ndave, edhe mua më të e shumë. Të ndaj, më ju kur të jo. Ti më të e shumë, për të divorcin, thaj bona. E ka kërku ti do mai. E ka kërku pra, e kam bërë mua bitin e ty. E unë ti qesh. Ha, qesh. Pa, pra të qesh. Do më thëm talesh. E dhe sa shumë, pse do të dhe pse e kërku në divorcin a i të shi, kur të tira ti pranovi. A për shumë shumë e të shi, a jesh në burë. Nuk është jashtë. Po mos në nga praneve, se të do t'ju futerve në burë. Qa të shumë të pasatin e këtë të shi? Se do të themu e ke gabim. Balbona, ke një koment? Ke ditë shka për të thënë? Qoftë tezës e burit, vjerës që është duke në ndjekur, njerëzve, familjarve.
që të themë atine për gjerë sa më kanë gji jetën që 15 vjetë, si tezja e burit, si vjera, si kunata që janë atje apër, me mu nuk kanë. Nuk kanë, nas një lojmë dhe lojmë, nuk kanë. Së unë jam e dhunume që 15 vjetë. Fëmi dhunume, po? Familje burit vene majnë së hirë, sa shofin gjallin e vetë të tërturu gruën, të tërturu familjen, e po se qarë gjenje alkoholi është, e që të themë atinu? Për mua ato jenë të vdekur, edhe nona ime që më ka bë kokën, kur ta shof se e ka mashtu, të vdek me e pasha, dhe nona ime që më ka bë kokën, kur ta shof ma gjenje, që më thot, nuk kam që 15 vjetë vetëm me tortura. A ke kërkuar ndihmë nëpër institucione? Kam kërkuar, kërkuar në Bashki Tiranës, se kërkuar ndë, asnjë lloj. Asnjë lloj përgjigje s'ka të kikur. Un kam kërkuar ndihmë edhe pse ka qenë ai në shtëpi. Pa qenë burg fare. Sepse si të largon nga prik kësaj banese që mos trim sherrën tortura. Asnjë lloj ndihmë. Strehim. Tash un vesh kam dhënë strehim se strehoj fëmijët që të nxjerrë çande. Unë nxjerr me sa nxjerr me jam mes katër rrugëve. Fakt në strehor fëmijët diku. Kjo është e gjitha. Sepse kunati juaj, a i jeton aty? Jo, a jeton në Greqi. Jeton në Greqi, Ariani. Po. Fatkesisht në nuk kemi një numër të Arianit. Jo, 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 s'kam asë një lëllë kontakti. Për të lidhur me të, por a i t'ka vën ultimatum që ti duhet lirosh banesën. Po, po, a i në ka hedhë gjyqë dhe gjyqin e ka fitu. Që është banesa e ti? Po, po, e ka fitu që është banesa ti, se ne s'kemi asë një lëllë dokumenti. E qartë. Në 5 vjetë pa dritë, nësot e 3-4 mujë që kemi pa dritë. A ju banesë është e kunatit, nuk është e juaja, asë e bashkërti tuaj. Por njerëzit janë dhe human, duke ditur që vlaj ti është në burg, përshkak se ka ushtruar dhunë, ti e vetme me 5 fëmi, se si mund të nëzirën i dhe të lënë me skatë rrugëve, kjo është... Shë ku sotu pëjtë për vlajnë e vetë, sotu pëjtë për mua, asë për fëmijën e vlajtë. Kër sotu pëjtë për gjakun që ja ka bon anë, që a dë presisht. Ata s'kanë shku mirë kurën e kurës. Që 5, 6, 17 vjetë martesë që bëjnë unë, unë nuk i shëfë di vlezi që të mirë. Ata kanë konflikte? Kanë konflikte, shdo... Nuk e di. Konflikte, konflikte është një, se njerë vjen një motër e vetja, i fut di vlezit në shërë, që e ka ati afër. A jo dhe në futë, ma ti nuk shof interesin. Shof vlakam, këta vlakam atë. Jo dhe shpaj së interesin. Shkon interes që ka i mandi, shkon ande. Palbuna, në këtë kushte që ndodhesh, e ke menduar që do dhe i drejtorës gjukatën për ta bërë vërtet divorci me këtë person? Nuk e ka mendu këtë pjesë. Por çfarë ke menduar? Ke menduar që ai të dalë nga burgu, të vi sërish aty dhe të ripërsëritej gjërat? Nuk e kam menduar këtë pjesë, po ndrejten akoma. Apo do mendon se për hir të fëmijëve do ta mbash sërish? Fëmit. Fëmijët e duan, s'është baba i tyre. Po normal që e duan sa kanë babë fëmit. Çfarë thon vajzat? S'kan çfarë të thonë ato. Kur ndodhin këto konflikte? Vajza 16 vjeç është rritur, i kupton të gjitha. Jo, i kupton. Çfarë të thotë? Sto, që ka dhe të those? Ndërkohë që ti jeton vetëm me rrugën tënde. Vetëm me rrugën time. Por si a del? Si a del? Që shtu me sakrifica? Me sakrifica nuk shtihe. Shumë jeta. Dikush sel një ushqimit dikush. Jo, pra një javë këshin sjell ato të shkollës gocës madhe. Më tregove. Ndërkohë që fëmijët shkojnë në shkollë dhe kopësht, edhe me i vogli. Po, shkojnë. Djali madh nuk shkon në shkollë, me zëre kam qenë. Sa vjeç është djali madh? Klas par. Klas par, nuk shkon në shkollë? Me zëre kam qenë, kam marrë mësuesa 3-4 herë. Po pse? Me zëre kam qenë. Ja, nuk shkon, gjë, çfarë ti bëjmë? Nuk shkon. Ka një 3-4 ditë si ka shkuar. Ti nuk e kontrollon dot se je në punë njëri pa. Kur do ikin xhe se vim dark. Kur të vi un, thot kam shkuar, nuk kum kishte shku 4 ditë shkollë. Kur më mësues jam telefon tok ku si? A nuk se vaj dytë ja ditë. Për ta kontrolluar. Për ta kontrolluar. Morë në shkollë shkruaj. Se mori dhe tretoresh, ata shkoj takon dhe me dretesh që kam. Thot nuk kanë lënë shkollë si. Jo, tha nuk kanë lënë shkollë, tani do bëjmë ta kështu kështu. Do bëjmë kërkesa se nuk marrin këta mungesat. Po se kanë marrë shumë mungesa. E kuptoj situatën, gjendjen edhe cilën ti ndodhesh, që nuk e ke dhe mundësi të kujdesesh për fëmijët. Po s'kam, s'u hikin gjithë se vim dark. Kur erë dhe pita ke qonë, shkollë si a i lën gati në gjithë. Ashtu ma të kushtë që kina. E qartë. Thot po isha, do e marrë mësusin telefon.
Ta marrëm? Jo, tha me Renese, më thotë mu. E mirë, nesëm gjithë dhe të marrëm susën në telefon. Pa ditë që i thashon të ta marrëm susën në telefon, kishtë të hikë. Shko, e marrëm susën ka ardhë dhe ergisat, tha po ka ardhë, tha. Dhe shumë e dhimshme, që njerëzit e bashortit pas kanë bërë dhe letrat për të dërzuar fëmijet një jetimore. Një jetimore. I kanë mësuar fëmijet këtë fakt? Po, e din fëmijet. Si kanë reaguar, kur e kanë dëgjuar? A të ka thonë si ikim, për thashme ne me hikim, për thashme kusho ju një timore. Dite na që këllet me leshin letra. Njërzit e burit, mu nuk i dërzën një timore. Dhe bënë gjënë më të mirë, e kuptoj që vuan shumë, sakrifikon, punon nga mëgjes dhe në darkë për të sukurar bukun e fëmive, por gjej forësat për t'imbajtur të 5 fëmijet bashkë, mos t'i dërzosh një solucion. Jo, nuk i kam, nuk i dërzën një timore. Është dhimshme. Jo, shumë e dhimshme. Të ndajnë fëmijët në për institucione. Ndërko, Valbona, që regjia vazhdimisht i jep këto plane, ku ju jetoni, duke dhe kushtet të vështira dhe cilën ti jeton, dhe ndërko që në studio po na futet vajza. Vajza 16 vjeçare, mund të ulesh, e dashur, ndihesh mirë? Po. Ndihesh mirë. Sepse duke që syt janë skuqur dhe vetëm pas kelotuar. Qa klasë shkon? Të një janë, do më thonë, të një janë vitë parë. Jene gjimnaz vitë parë? Po. Mëson? Po. Kush është lënda jote që preferon më shumë që e mëson me dëshirë të madhe? Gjuhën. Gjuhën Shqipe? Po. Qëfar ke dëshirë ti të bësh kënë barosh gjimnazin? Nuk e di se ka mendu. Nuk e ke menduar, por pësoj që ke plotë ëndra. Po. Ëndrat të cilat do t'i realizosh në të ardhmen. Do në zblosh dhe një ëndër sot? Se di. Ndërkohë, motra tjetër, që klasë e shkon? Vit parë. Vit parë, jeni të dyja në vit parë? Jo, vitin tjetër shkon. Shë në klasën e nëndë, motra tjetër. Ju flisni me njëra tjetërën, se jeni bashkëmoshatare. Nuk kanë shumë diferencë, gocat. Një vit në njëtë. Në vit e në viti. Por ajo, qëfar lënde preferon, pëlqen, se më tha mami që ajo është qëkë ma e fort nga karakteri? Po. Si kënë gjatë qëkë motrën, si? Por motra, qa pëlqen? Si dim duke se pëlqen historinë. Historia, dhe historia është një lëndë shumë e bukur. Që e mëson. E mëson me dëshirë. Po. Ajo ka qëtë vazhdoj për histori. Se di, nuk më ka thënë. Historia është shumë e bukur. Përnda ka arkeologjin, ka shumë në ndek të tjera, sepse flasë, sepse dhe unë e kam baruar shkollën e lartë për arkeologji. Ndërko, unë të largova nga studio, sepse ti e dashur u preke. Momenti që nëna juaj nisi rëfimin, unë nuk e dija që ju nuk i dinit shumë detaje. Detaje se si shte njohë nëna dhe babaj juaj. Ti ke përjetuar dhunë nga babaj. Në efektin alkoholit, ju ka dhunuar dhe juve. Po. Edhe motrën dhe vlezrit. A i sot do dhe të pashe kurave për të vuajtur këtë dënim. Por unë e kuptoj fare mirë nga sytë të tu që ti ke mallë për atë. E di që ne ndiqemi edhe brënda burgut? Ndo shta babaj mund të në ndjeki? Po. Ke dëshirë t'i thuash diçka? Po jo, mos qaj të lutë. Mund t'i qosh një puthje, një përqafim që e do shumë, dhe ti nuk do lotosh. Më shiko pak në sy të lutem. Ti e një vajzë e rritur tashmë. Ti ke folur me nënën tënde gjatë për para se të vijë në këtë studio. Unë uroj që të bëhet më e mira për ju. Faleminderit. Por dhe ti e ke një mesazh për gjithë teleshikusit e Report TV. Unë dhe më thënë, unë duhet që të kem një shtëpi tim. Një strehim. Po. Ku tjetosh me nënën,
me motra dhe me vlezrit. Po. Me kë ke dobësi më shumë, se më e madhja nga fëmijët? Kë ke dobësi më shumë për motrën, për vllajin tjetër, vllajin më të vogël? Më të vogël. Më të vogël i fare? Po. Atë e mbani me, si i theon shqiptarët, me të mirë, është i vogël i shtëpisë. 5 vjeç është djali? 5 vjeç, shumë i vogël. E ke në kopësht? Po, në kopësht. Kur ti je në punë, ti kujdesesh për vllajin e vogël? Ti e ushqen, ti e lan? Dhe bën shumë mirë që je në krahët e nënës për ta ndihmuar. Dashu Valbona, e mbylli me mesazhin tuaj. Besoj që janë të shumë të ata që na ndjekin në këtë moment. Unë gjithnjë e them institucionet janë ato që duhet të reagojnë të parat. Shërbimi social shtetëror, duke ditur që 5 fëmijët e tu jetojnë në këto kushte të vështira. Që kanë nevojë qoftë për trajtim dhe psikologjik. Keni nevojë për gjithçka. Po, po. Po kryesorja strehimi është kryesorja. Strehimi. Sepse ndoshta kunati mund të vinë nga Greqia dhe ju mund të përfundoni vërtet në rrugë. Jo, jo, në rrugë përfundim ne. E gjitha është vetëm një strehim. Dhe asë një gjotë tjetër. Që të di që i kam strehum, diku. Unë të falenderoj që të pata në studio Valbona, të falenderoj zemër që të pata në studio, edhe pse u bashkove sërish në minutat e fundit të programit për të përcjellë mesazhin tënd. E qartë, ju kërkoni një strehim dhe unë i bëj thirrje në këtë moment e institucioneve të reagojnë për një strehim për këtë nën, e cila ka 5 fëmijë të mitur dhe kunati i ka bën ultimatum që në ditët e fundit të kësa jave duhet të liroj banesën dhe kjo nën me 5 fëmijë ngelet në mes të 4 rrugve. Ndërkohë që është e rëndësishme që të merre me njëherë masa që këta 5 fëmijë mos të përfundojnë në jetimore, në institucion, ashtu siç ka bërë letra të Vjera dhe kunata, por një këshill. Unë e kuptoj që ti nuk e bën se e the fëmijët mos i ndaj kur. Jo, kur si ndaj fëmijët. Të gjithë nga pak ndoshta mund të t'japin një fuqi që ti t'ja dalësh dhe t'a përballosh gjithë situatë të vështirë që ndodhësh këto momente. Falenderoj, Valbona. Do bëhemi bashkë në kontakt. Falenderoj shumë për emisionin që keni. E dashur, falenderoj. Suksese në shkollë. Faleminderit. Dhe mëso. Mëso shumë për të realizuar ëndrat e tua. Mirë dashumish, do ndjekim sërish këshillat e biznesit, rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumish, do të sillim një tjetër histori, do të flasim për një person të humbur, ai quhet Zef Deta, 75 vjeç, nga Mirdita, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në tetor të vitit 1995 nga Greqia, kanë kaluar shumë vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Zef Detës. Me mua në studio është nipi i tij. Përshëndetje ndonjë dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se vini. Jemi për së dyti herë në këtë studio, ne të kemi thërritur për të diskutuar sërish për historinë e Zef Detës, pasi gjatë kohës kemi qenë, pra para disa kohëve kemi qenë në studio, momenti që kemi trajtuar për herë të parë, ka mbërritur realisht një informacion që ne do ta diskutojmë gjatë së bashku, por fillimisht ne do të japim një kronik që kemi përgatitur për Zef Detën, e ndjekim dhe rikthehemi në studio. Nga një familje e madhe me 7 fëmijë, sot ajo që ka mbetur është vajza e vetme e kësaj shtëpie, Bashk, e cila jeton në Puk me familjen e saj. 5 djemtë dhe 2 prindrit e familjes Deda nga Mirdita kanë ndëruar jetë për shkak të moshës. Ndërsa Zef Deda, djali tjetër rezulton i zhdukur që për vitit 1995. Pasi ndahet nga ish bashkëshortja e ti me të cilën u bë babai një djali, Zefi emigron drejt tokës Helene në vitin 1994. 47 vjeçari asaj kohe vendoset në fshatin Marina të qytetit Nausa në Greqi. Atje punonte në buqësi dhe strehohej tek një bar kafe në qendër të fshatit me emrin Ilia. Në Greqi, babai një djali njihej me emrin Zeqo. Pas një viti, në tetor të vitit 1995, ai kthehet nga policia greke për shkak se ishte pa letra, ku qëndron një javë.
Kjo do të ishte hera e fundit për Zefin që do të kthehej në atë dhe do të takonte familjarët e tij, sepse ai largohet sërish drejt Gjergjisë dhe që nga ajo kohë nuk është bërë më i gjallë. Duke qenë një tip i mbyllur, i pavarur dhe jo shumë i lidhur me familjen e tij, ai nuk mbante kontakte me to. Në familjen Dejta gjatë këtyre viteve kanë bërritur disa informacione në lidhje me vendodhjen e 75 vjeçarit, por deri më tani nuk është arritur asnjë rezultat. Sot djali i Zefit, apo Zeqos siç njihej në Greqi, i cili ishte një vjeç kur babai i tij e ka lënë, i rritur pa imazhin dhe dashurinë e tatit, jeton me nënën në Tiranë dhe nuk është interesuar kurrë për ta gjetur atë. Në pamundësi për të emigruar drejt fshatit ku jetonte xhaxhai i tij në Greqi, Ndoc Deda, nipi i Zefit, i vetmi që është në kërkim të 75 vjeçarit, kërkon ndihmën e emisionit Pa Gjurmë për të rilidhur kontaktet me të. Kjo është historia e Zef Dedës, dashurmiq, në fakt ka qenë vetëm 48 vjeç kur ai u largua nga Shqipëria drejt Greqisë dhe kështu humbi përgjithmonë kontaktet me familjen e tij në Shqipëri. Zef Deda sot i bie 75 vjeç dhe ka qenë tetor i vitit 1995 kur u largua nga Mirdita dhe dyshohet se mbriti shëndoshe mirë në shtetin grek, pasi informacione mbritën në familje se ai jetonte në Greqi. Zef Deda është babai i një djali i cili fatkesisht nuk e ka njohur babain e tij momentin që ai është larguar, pasi Zefi, pasi ka humbur kontaktet, përpara se të humbiste kontaktet, është divorcuar me bashkëshorten. Fatkesisht ne nuk kemi një foto të Zef Dedës, familjarët nuk ruajnë një foto të tij, ndaj dhe pasaportën televizive e kemi bosh, kemi vetëm të dhënat e Zef Dedës, që sot i bie 75 vjeç, gjurmë të fundit tetor 1995 nga Mirdita, momenti që u largua nga shtëpia dhe nuk u bë më i gjallë për familjarët e tij. I dashur Ndoc, dhe kujtojmë bashk edhe njerë historinë, pasi nuk janë pak, janë 27 vite, që në momenti që ju keni humbur çdo lloj kontakti me xhaxhain tuaj. Tetor 1995, ju keni qenë i rritur dhe e bani mend të mirë historinë. I rritur. Si ka qenë, rikujtojmë dhe njerë, si ka qenë momenti? Kur ai u largua, çfarë tha në familje, ku do shkonte? Ai... Kur a largon nga familja, ai nuk ka se ka komuniku me ne se do hikin Greqi, do ashton, po ai për Greqi është nes, edhe atje kam rrit. Pra ai në familje së se jo, nuk tregoj se do ikte në Greqi? Jo, nuk e ka diskutu atë punë. Sa ko kishte që ishte divorcuar momenti që humbi? Po, dhe me thanë, 7-8 vjetë për para. Pra, 7 vite para se të largohesh? Para 90. Para 90, divorci. Pa. Ato 7 vite që i ka jetuar mes Shqipërisë dhe Greqisë, por nuk ishte i humbur, kishte kontakte me të biri? Jo, nuk ka pas. Nuk ka pasur? I herët vetme, kam qenë, ka pas i herët vetme, që kam qenë unë prezent. Sa vjeç ka qenë djali, kur ai ka takuar për e fundit? Mund ka qenë një 5-6 vjeç shumë. 5-6 vjeç. Ky ka qenë dhe momenti i fundit. Nuk e di. Ato informacione që keni ju, e sigurt. Ato informacione që kam unë. E kemi takuar në Vlorë bashkë, kemi qenë. Kemi një natë në Vlorë me gjëgjën tim. Dhe që ne i ka hikë në familjet vetë, kemi nëna vetë. Edhe nesër të mi këthuj në për Tiranë. Ju keni pasur marrëdhënie shumë të mira me gjëgjain. Po. Keni folur me të. Ju kujtojnë bisedat e fundit? Çfarë ju ka të reguar? Do shta për shkak të divorcit, që djalin se kishte pran? Jo, ja, nuk... Ai, kam thënë edhe herë, por ai ka qenë një person i mbyllur kështu, nuk ka qenë se... Fliste. Fliste shumë për veten. Por momentin që u larguar, çfarë i tha nënës, babait? Nani, si doli nga shtëpia? Do çfarë dini ju për momentin e fundit? Ai prindit thashon, i kanë vdek me kohë, prindit. Njerëzit familjes të tjerë, qëfar e tha? Njerëzit familjes, s'ka pas kontakt ai për këshonë, se përka që një pavarën e, ke prasit. Se a jeton të i vetëm? Po i vetëm. A ka jetuar i vetëm? Ka jetuar i vetëm, a i s'ka qenë me familje, me familjarë. Pas divorcit a i ka jetuar i vetëm? I vetëm, po. Dhe kontaktet i kishtë shumë të ralla me prezit dhe motrat. Pikesht, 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 pikesht. Nuk i ndodhi diçka e keqe.
ai mund të ketë mbritur shëndoshën në Greqi, por për shkak të karakterit që kishte, që nuk bën shumë me njerëzit e familjes, me motrat dhe vëllezrit, kjo është arsyeja që u harrua, le ta themi. Por nuk janë pak vitet që ai është harruar. Shumë janë, po vjen një kohë, vjen një moment që duhet ta kërkosh. Dhe jeni ju, në fakt, që përfaqësoni familjen. Ati sot i ka mbetur një motor? Po. Vetëm një motor? Po. E ka edhe i vla, ka? Edhe një vla. Po. Një motor dhe një vla, të cilët edhe ata për shkak të moshës që kanë, nuk janë mirë nga gjendja shëndetësore, nuk janë mirë, për të ardhur në këtë studio. Po. Sepse motra e vet do na dërgonte një video që ne ta shfaqnim në ekran, ku ai bënte thirrje vllajt të saj, por e kishte të pamundur ta bënte atë video. E pamundur. Ajo preket sa herë që e kujton. Patjetër. Shumë. Vllajin e saj. Shumë. E keni menduar se ndoshta ai në Greqi ka vazhduar jetën e tij, është martuar, ka krijuar familjen dhe ka vendosur të mos të kthejë më kokën mbrapa. Për këte, gjithë shka ndodhë, po, thamë se jo, mund të kejtë këju një lidhje familjare stabil, si thonë, nuk më ndej. Sepse unë u pyeta edhe herën e parë, zoti Ndocë, për djalin, si quhet të djali? Djali i Zefit. Djali Dorë, Dorjan ose Dorë. Po, Dorjani. Dorjani sot është moshë madhore. Po, po, pa tjetë. Sa vjeç është? 30 sa vjeç, 35 vjeç gati. Ju keni sot kontakte me djalin e Zefit? Aktualisht jo, nuk keni. Aktualisht jo. Unë e kam takuar. Para sa vitesh e ke takuar? Para e kam takuar edhe tani që në vdesin gjagjaj jon. E kam takuar, po jo se kena bërë muhabet. E keni takuar tani afër, domethënë. Po. Po jo se kemi diskutuar gjë ja, kështu ja. Nuk keni diskutuar ja, për asnjëherë. Asnjëherë për Zefit. Asnjëherë. Dhe ju më thatë në emision e parë që unë i pyeta ndoshta Zefi mund të jetë lidhur me djalin, mund të ketë kontakte me të birin dhe jo me ju. Por ju thatë jo, nuk ka mundësi që ai. Jo. Jo. Këtë gjë e dyshoni ju apo jeni të sigurt? Ai sigurt. Sepse kur po të kishte do të vite informacioni, do të jepte informacion ose. Ndërkohë gjithë shenjat që kanë ardhur, kur them shenjat e kanë fjalën, jepen shenjat mira që ai është në jetë, nuk i kanë thënë diçka e keqe, pra nga telefonatat, por edhe në familjen tuaj informacionet që kanë ardhur kanë treguar se e kanë takuar Zevdetën. Po pa fjalë për shumë para shumë vitesh ajo. Por kur themi ai humbi në 95-ën, dhe informacioni erdhi në 2010-ën, të duket një informacion i freskët, që 2010-ën ai është parë. Po, është parë, po. Është parë në Greqi, që do thotë aty se ka ndodhur diçka e keqe. Ai mund të vazhdoj të jetoj ende në Greqi, në fshatin Marin, mos gaboj me emrin. Marin, po. Ndërkohë, ju nuk keni udhëtuar ndonjëherë në këtë fshat, kur them ju e kanë fjalën dhe pjesëtarët e tjerë të familjes. Nuk ka bën kush asnjë lëvizje për këtë punë. A keni bërë ju një denoncim në polici për humbjen e Zefit? Jo, asnjëherë. Sepse nëpërmjet kontrolleve të sistemit mund të shikojnë hyrje dhe daljet. Po, në fshatin ku ai ka gjendje civile, keni pyetur, a ka tërhequr ndonjë certifikatë, ndonjë pasaportë? Jo, jo, nuk bota. Jo. Nuk ka tërhequr. Jo. Se nëse ai jeton në Greqi, jeton normalisht me dokumenta të rregullta. Tani nuk e di. Tani se dhe se ju jeni interesuar në fshatin ku ai ka jetuar që a ka tërhequr ndonjë pasaportë? Nuk jeni interesuar. Po, ai mund të kam sigurt. Jo, e kam sigurt, nuk kam mundësi ai të vinë këtu ai, edhe mos takoja asë një person të njëzve të vetë, është e pa moshme. Ti nuk e beson, por jo se e i sigur. Ti nuk e beson që gjëgja juaj të vinë në Shqipëri dhe mos të takoj juve. Nuk e beson këtë gjë. Në Shqipëri, aty e fshati juan, ku jetë e juna, aja fshati vogërë. Dikush da ketë parë? Aty e një fesh shumë, janë njerëzit me gishtë, nuk janë se janë shumë njerëz. Edhe duke të një person të t'jape i informacionit, të thotë e kompotit, që bënë disa vite, dhe për tjetë punë një muaj, dy muaj, një vit, hajtë ma, se nuk ka dalë informacioni, po 10 vjet do dalë i lafi, se lafi nuk... E kuptoj, e kuptoj qartë, që po më thoni. Por,
nëse unë them që ai e ka rinovuar pasaportën. Para shumë vitesh, ka tërhequr pasaportën këtu në Shqipëri. Ndoshta. Ndoshta. Sepse juve vet ju ka ardhur një informacion në familje që në vitin 2010 një bashkëfshatar e ka takuar Zefin këtu në Tiranë. Dhe spitali ushtarak ka pasur një problem me këmbën, ka bërë një ndryrje. Bires një informacion tjetër. Po. Po të asaj... Kohë, kohë të asaj periode. Po të asaj periode. Një person që ka në nëtë motra me atë, e kishtë marrë, e bia kishtë në gjuhë programin. Emisionin, po, pa gjurëm. Pa gjurëm, edhe e kishtë informuar babin e vetë. Që të shfar i kishtë? Po, i kishtë të thënë se këshu shumë është bon publike kjo punë, edhe më merr telefon muaj edhe thotë që në atë kohë thotë kur ka ardhaj në Shqipëri ka një... për vitin 2010-2011. Po, afërsisht, po. Po? Edhe thotë në atë kohë që ka pas kamën e lidhur me fasho. Po. Ka qenë ke shpeje me thotë. Ka një 2-3 ditë në Lezhë. Kjo është informacion i sakt. Në Lezhë. Po, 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 i sakt, jo, kjo i sakt. Që ai ka qenë... Po, po. Po, te spitali ushtarak... Po, lidhur me atë që thashon për ke spitali ushtarak që ka pa dhaj. Ka bërë një ndryrje, nuk e di që ka bërë, dhe ka fletur një natë tek shtëpia e personit të fjallë. Po, edhe atëhere aji e ka përcjell deri këtu në Tiranë, nga Lezhë në Tiranë. Po? Edhe prej asaj kohë, thot, unë nuk kam pasi informacione më. Po, qëfar i kishtë të treguar? Që ku jeton dhe se besoja i ka folur me personit? Si mas ati... Dhe me thënë, gjenja ti psikologjike nuk ishte e mirë. Nuk ishte e mirë? Ja. Jeton të i vetëm, qëfar i kështë të reguar? Ta shimë nuk kam bërë mua betë në atë ashollë, me atë saj më telefonë folëm. Vedëm telefonë? Po. Por të dha informacioni se vetë viti 2011, Zef Deda ka qënë pikërish në banesën e këti personi. Po, po, po. Ku ka fletur një natë, dhe kërë ka përcilë... Dhe 2-3 netë, kanë. 2-3 netë. Dhe më pas kërë ka përcilë për Tiranë. Po. Pra, do të thotë që dëgjë juaj... Por mendjen e kishte... Po, mendjen e kishte për Greqi. Për ti ikur sërish të Greqi. Po, po. Pra, kjo informacion është i sakt. Po, po, i sakt. Që do thotë dhej në vitin 2011... Vitet nuk janë sigur. 2011, nuk jemi të sigur për vitin. Për vitet, se nuk... Por, si pas informacioni, do thotë që a i ka shëndoshe mirë, pa vërsi se ka ardhë për të bërë këmbën operacion. Por që si ka ndodhë diçka e keqe, pasi ka bërë këtë ndryrje, ka qëndruar në Lezhë 2-3 net, dhe më pas do në të t'ikte sërish në Greqi të rikthesh, po në vëndi ku a i kishte jetuar. Unë sërish ndodhë së pyta për djalin e Zefit, ju më të rëguat që a i nuk ka informacion për babajnë, nuk e beson që të ketë, si që më the dhe pak më parë që nuk e besoj që fësa i ka ardhë në Shqipëri, kër unë të thash që kanë gjeri pasaport para disa viteve, ti the nuk e besoj që të ketë ardhur, sepse do në atakonte. Por tani besoj me këtë informacion që the vetë, e beson që a i ka ardhur në Shqipëri dhe juve nuk ka ardhur në ka takuar. Në atë kohë po, e vërtet është. Nëse kemi të unë që kam taku. E qartë, jenë në këtë studio për ta kërkuar dhe është e sigur që nuk ke informacion. Unë do të them që momenti që ne ishim me transmitim, dikush ka telefonuar studion e emisionit pa gjurëm dhe në ka dhenë disa detaje për gjëgjajnë tuaj. Dëshmitarja të rëgonë që Zefi, Zef Deta, i vetëm që ka ardhë në Shqipëri, por është takuar dhe me të biri. Për më shumë detaj, do këthemi bashkë nga monitori, po ju ndiqja live në emisioni kushtuar Zef Detës, ku në studio ishte iftuar një piti. Unë i njohë mirë si familje dhe di që Zefi nuk ka kontakte me ata. E kam dëgjuar me vëmendje kur ti e pyete nëse ka kontakte Zefi me të birin dhe nipin dhe ai u përgjigj jo. Ai e ka lënë në moshë të vogël djalin, i cili sot është 40 vjeç. Ai jeton në Tiranë dhe është i martuar dhe ka dy fëmijë. Dua t'ju informoj o Deta se Zef Deta është shëndoshe mirë dhe jeton në Greqi. Gjithashtu, ai ka kontakte me të birin e tij. Ata janë takuar bashkë për herë të parë në vitin 2019. Dhe për këtë jam shumë e sigurt. Sot, ju e gjeni Zefi në fshatin Marin, ku ai jeton. Nuk dua të bëjmë publike, por e ndjeva ta them këtë të vërtet, që dhe nipi ta di. Mund të shkoni te fshati që përmenda më lartë dhe ta gjeni aty. Ju falenderoj dhe vazhdoni kështu misionin tuaj për të bashkuar zemrat e shqiptarve.
Unë e falenderoj nga zemra zonjën në fjalë, e cila është lidhur me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe na ka dhënë këtë dëshmi. Pra, ai sipas zonjës është takuar në vitin 2019 me të birin, që logjikisht ka ardhur nga Greqia në Shqipëri dhe ka takuar të birin. Prandaj unë të pyeta, a ke takuar djalin e Zefit? Ja, ja. A ke folur? Ja, thash. Kam takuar. Nuk e ke takuar. Ja, e unë e kam takuar para janarit, unë e kam takuar. Por nuk keni folur, ja, ja, dhe nuk keni diskutuar. Ja, s'keni diskutuar fare. Ndoshta në ditët në vijim ti mundesh ta ritakosh sërish nipin për ta pyetur për këtë dëshmi që ka ardhur, se nëse ai mban kontakte me babain, atëherë do jetë shumë e lehtë. Për ne, por edhe për ju që ju të lidheni me njerë me zevdetër. Unë nuk dita theme siguri 100% që ky informacion është 100% i sigurt. Por zonja në fjalë tregoi, pasi foli gjatë me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, që ajo e njitë mirë familjen tuaj, e ditë mirë historinë e zevdetës, dhe ishte e sigurt se në vitin 2019, babë e birë janë takuar. Unë rojtë jetë lajmë i mirë. Lajmi i vërtet, sepse po ti jeti vërtet është një lajm shumë i mirë dhe ne automatikisht e gjejmë shumë shpejt zevdetën. Atë kërkojmë edhe ne, inshallah. Ai interesi jonë është që vesh ai të jetë shumë i mirë, ta dimë se ku është. Unë ndonjëherë, edhe një herë do t'i përsëris të dhënat e xhaxhait tuaj, ndoshta ai mund të njoftohet në Greqi. Në Greqi ka shumë shqiptar që janë emigrantë, jetojnë në këtë shtet, ndoshta dikush mund ta njoftojë për emisionin Pa Gjurmë, dhe nëse Zevdeda është ndoshta mirë, jeton në fshatin Marin, ashtu siç dyshohet dhe siç vijnë informacionet, është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pa Gjurmë, po i bëj thirrje edhe shqiptarëve të tjerë që i njohin historinë e Zevdedës, të lidhen me emisionin nëse kanë informacion për të na ndihmuar, pasi është nipi i tij, motra dhe vllai që kërkojnë të mësojnë për fatin e 75 vjeçarit. Zevdeda dashumiq, fatkeqësisht ne nuk kemi një foto të tij. Është 75 vjeç, ka umbërzoi kontakti me familjen në tetor të vitit 1995, kanë kaluar plot 27 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, por gjitha informacionet që mbrin në studion e emisionit Pa Gjurmë japin shenja jete që ai është shëndoshë mirë dhe jeton në shtetin grek. Ndoc, do ta mbyll me një mesazh se po shkojmë drejt fundit dhe nuk kam më minuta në dispozicion. Nëse vërtet Zefi është shëndoshë mirë, ka vazhduar jetën e tij në fshatin Marin të Greqisë, aty ku ka jetuar prej vitesh. Do i thuar diçka nga kjo studio? Po, të shi thire jeme, do ishte që ai vështë të bojë një të kontaktoje me ne, vetëm thjesht të dim se ku është. Nuk në interesën ne se si ka punë të e, se si për jetën e ti, se si nërton jetën e se si, vetëm ne do të dim se është gjatë dhe asgjë më shumë. Asgjë më shumë. E uroj kjo gjë të ndodhi, sa më shpejt. Ne do flasim dhe pas kujtave, sepse ju do lidheni me djalin e Zefit për këtë informacion që ne përcollëm, që urojmë të jetë i vërtetë dhe me shpresën që ju ta gjeni sa më shpejt. Falenderoj që të pata në studio. Faleminderit ju. Dhe kështu dashumish kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, për të ritakuar sërish të bashk. Mos haroni, ne jemi çdo ditë live këtu nga ana të premte ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë mirupafshim.